Përshëndetje, në këtë video kom me bë procesin e saponifikimit, më thonë reaksionin që e bën saponifikimin. Kemi përdor disa mjete dhe disa kimikate. Kimikate që na vijnë patjetër është NaCl, soda kaustike ose ndryshe Hidroksidi i Natriumit, edhe uji destilum. Mund me përdor edhe ujin normal, por uji i lavamonit ka disa metale të rënda që mund me reagu keq me eksperimentin ton. E kom përzi 20 mg NaCl, hidroksid natriumit me 50 ml ujë destilum, edhe kjo bën një reaksion egzotermik, që i bje që kom liru nxehtësi, edhe që përshit këto e prekit që me u pa me vrejt nxehtësinë. Edhe me termometer që e ku matë, temperatura më ka dalë 60 gradë Celsius, po mos u habitni nëse ju del shumë analt, sepse është bazë shumë e fortë dhe reagon me pothuajse gjithçka. Këtu e kom qit 200 ml vaj, edhe kjo është racioni që du të më kanë me disë vaj të ujit, edhe sodës kaustike, dhe më thonë sodë kaustike ujt të më kanë 1/3, edhe uj bazik me vajnë të më kanë 1/3 gjithashtu, prapërsisht, nuk të më thonë që duhet eksakt. Këto kom shvendos gjithçka me një janë më të madhe që me ba procesin sa më të lehtë, edhe na me mujt me pa gjithçka me një lehtësi shumë më të madhe. Edhe kjo është vetëm një reaksion i një acidi dhe një baze, është një reaksion neutralizimi, edhe kjo që shpeshojmë reagon pothuajse me njëherë, turbullohet përzierja, edhe tash kemi me pa që gjatë përzierjes me këtë mikserin e dorës ku mu bë ma viskoze kjo tretësira, edhe pitashit mund me u vrejt që ja nisë më bë ma viskoze. Këto i kom qitë pak NaCl, kripa e thjesht, kripa e gjellës. Nuk është e domosdoshme, por që pash disa holumtime thonin që është më mirë nëse përdorim NaCl-ën, sepse shpejton solidifikimin e këtij sapuni. Nëse na kishim përdor në bazë tjetër, sikur LiOH-ja, më thonë hidroksidi i litiumit, e kish bë sapun, po sapun i lëngshëm, por unë e kom përdor NaOH-n, hidroksidin e natriumit, që e bën të njëjtin reaksion, por e bën me e bën të ngurshëm. Edhe këtu e kom afru për me pa sa viskoze është bë tretësira, edhe pa më herë që u kon gati komplet likuid, e lëng, edhe tash është bë pothuajse komplet viskoze, edhe këto ja nisi me vrejt që me vështirësi mund të më përzi, sa që në duhet me marrë në përdor edhe me përzi, sepse ja nisi më mullohë dhe dora, sepse normalisht duhet me pas një mikser të rrymës, një mikser elektrik, por pasi që laboratori nuk ishte i pajisun me një mikser elektrik, përdorë një mikser dorës. Nuk është në i farë një lloj viskoziteti i caktum që du të me pas një sapun, por duhet një farë mënyre me testu fatin, edhe në varët edhe çfarë baze për përdorim. Për shembull për mu, kjo më ka dok që është mjaft mirë. Kjo është format që ja kom jep me anë të një lugës laboratorit, edhe kjo është reaksioni që e kum je mundu me vizualizu. Është reaksioni i saponifikimit ose Saponification reaction. Edhe kemi një yndyrë. Unë në këtë rast e kom përdor yndyrën e ullirit, vajin e ullirit, po nuk është e domosdoshme më përdor vetëm kjo. Edhe këta shohim që nëse yndyra reagon me 3 atome, 3 molekula të sodës kaustike ose hidroksidit të natriumit, atëherë kjo ndodh një reaksion i
i neutralizimit, edhe komu formu një kripë edhe glicerina. Glicerina është klasifikohet sikur alkool, edhe nuk është nuk është shumë i dëmshëm, nuk është në fakt fare i dëmshëm nëse preket. Po çka duhet me fokusu në është mas në djathti që është sapuni. Sapuni klasifikohet sikur kripë, midis natriumit edhe yndyrave. Edhe të shpeshojmë që tek yndyra mas majti kur reagon me një bazë të fortë, këto grupet radikale bashkë me oksigjenin i liron, edhe në vend të sajna vjen në grupi hidroksidit, edhe pastaj ky zinxhiri i midis yndyrave prishet, edhe natriumi vjen në fund të saj. Ky proces ka marrë më shumë kohë se sa një reaksion i thjesht i për shembull acidit klorhidrik edhe në alhës, hidroksidit natriumit, sepse yndyra është kimikat organik, edhe qysh e dim që kimikatet organike zakonisht i bajnë reaksionet, po më ngadalë se sa kimikatet inorganike. Edhe faleminderit shumë që keni marrë kohën me pa këtë video, edhe shpresoj që të kaloni mirë.